Një ma e një e cidita ndërkomtare e punëtorve. Ky manifestim lindi nga lufta e punëtorve për të kërkuar dhe siguruar të drejtat, lirit dhe kushtet e punës të jetesës. Kjo dit ju referohet protestave të punëtorve, për orar të punës të etor, për paga mesatare të garantuara, për pajisje mbrojtëse në vëndin e punës. Kërkesa e par publike është paracitur në Australi gjatë vitit 1855, me këtë përmbajtje të etor punë, të etor dëfrime, të etor gjumë, kremtimi një majtë, lidhet ngush me protestat e përgjithshme e të përgjakshme të dhjetra mira punëtorve të fabrikave të Chicagos në Amerikë me një maj të vitit 1866. Manifestimi masiv dhe madhështor u bë një vit më vonë të njëtin qytet më një maj të vitit 1867. Kjo dit kam bushur rrugët të qytetit të dursit dhe shëtitorin të Aulantja, me bura, gra e fëmi, të cilët veç ditës që e kanë pushim, shfridzojnë dhe ditën e qete me djelë. Dita e një maj do të kremtojt për gjithmonë të gjitha vëndet, si festa e punëtorve, në të cilën punëtore do të identifikojnë, avancojnë dhe mbrojnë me kushtetut e ligje, lirit, të drejtat, kushtet e punës, rogën me satare të garantuar, pushimin ditor, javor, vjetor dhe pushimet e tjera si pas nevojës.